Liberalizimi i vizave për shtetasit kosovar pritet të ndikojë në sektorin e turizmit në Lezhë, pasi 70% e vizitorve dhe pushuesve që frekuentojnë këtë zonë turistike janë shqiptar të Kosovës. Në këto kushte, pushteti vendor po ndërmerr vendime konkrete për t'i paraprirë situatës. Përmirësimi i kushteve, kërkimi i tregjeve të reja, promovimi në panajiret e turizmit dhe ngritjen e resorteve me standarde europiane janë disa nga veprimet që do të ndërmerren. Në vitet e fundit kemi një strategji të mirëfillt të turizmit në dhe të frekuentimit në Bregdetin e Lezhës. Normalisht që në vitet e fundit Bashkia Lezhës nuk ka pasur vetëm një strategji të promovimit në rajon të turizmit, por ka pasur edhe një strategji të bashkëpunimit me operatorët dhe ofruesit e pronarët e hoteleve dhe ata që ka ofrojnë shërbimin atje për të rritur edhe cilësin dhe Bregdeti i Lezhës të jetë i larmishëm në fakt në atë që ka ofron. Besoj se ne nuk do t'jemi konkurrues vetëm në Shqipëri apo nuk do t'jemi konkurrues vetëm në rajon. Pra ma Bregdeti që ka sot në administrim Bashkia Lezhës do t'jetë konkurrues edhe për tej rajonit. Lëvizja e lirë e shtetasve kosovar mund t'i largoj ata nga Bregdeti i Lezhës, por si pas nën kryetarit të bashkisë, shpresa është që mund të zëvëndsohen nga vizitor të huaj. Nuk është vetëm një promovim, nuk është vetëm një punë dinamike, nuk është vetëm pastërtia, nuk është vetëm frekuentimi, janë të gjitha bashkë një kompleks të cilat në fakt përshkojnë shumë mirë me njëra tjetrën dhe po japin një produkt që besoj që do të jemi konkurues dhe kjo nuk do të ndikojë sepse një shqiptar i Kosovës apo një shqiptar i Maqedonisë së Veriut apo një shqiptar i Shqipërisë apo një italian apo një gjerman ta ketë Lezhën në hartën e vet për ta vizituar si një vend që i ofron gjitha sepse kemi të gjitha mrekullitë që Lezhat të frekuentohet dhe besoj se nuk do të ketë impact, por edhe ato impact që do e ketë, do e kemi me të tjerë të ardhur, sepse në vitet e fundit pushuesit e huaj janë rritur në Lezhë, jo vetëm si frekuentues, por edhe si blerës të pronave, edhe si ofrues të shërbimeve. Bregdeti i Lezhës, Velipojës dhe Durrësit janë tri zonat më të frekuentuara nga pushuesit kosovar dhe kjo lidhet me afërsinë që kanë ata me këta zona.